A i ngëjshi? Po, atëherë, rreshke, me thupër, durve, kem guxu me ia kthy fjalën babës e nanës. Në atë kohë, oda u konë shkollë. Qysh e keni bo jetën atëherë? Vallahi, boll mirë e kina bo. Kina shku me dhen, me dhi, me lop, i rujshëm, pishëm t'omël. Të natë mirat e kem pas. U bëshëm ka 10, 15, thëshën kulaqin me qitë. Po. Një ditë të ti, një ditë të unë, një ditë të ajë. Ka dy javë ditë hangshëm, e pishëm, jetën e mirë e kena pas boll. Nuk u konë, sikur thash që tash me shpia me janë tëna ma, ma mirë, po atëherë u konë sevdake me pas. Po. Sevdake me pas. Po e vallahi e di që me thonë, nuk kom puna mirë hiç. Ti pishe edhe vetë, qa? Po i këmë të rritë i këtuit, pilëshojnë, nuk ka gjokë të hiç. Qa rrogë me 100 euro, qa bo ti me 100 euro? Po. Unë me 180 euro i kam. Jo dohoni, jo struja, jo internetin, jo ato. Me hunë është për e shkurtë. Po, valla. Kur jeni kon ju fëmi pas, qysh e, qysh e qojshi kohën? Mirë e kena çu. A ka pas naj lojë që e lujshi? Po, lujshëm. Lujshëm gjithqysh, se fëmija. Me rrasa, me... Të gjitha lojë kem pas në mal. Atëherë edhe ushqimi u po? Veshën, veshën atëherë s'e kena pas si sot që pe kem. Pi kanë ta fëmija. Unë kur kum bo apongat perotit, si kur me pas punat. Po. Ku me apongat lëkur, shkesha me gjonë. Nona e marrke apongat e lëkurës me dredh. Dhe me qasë. Edhe ushqimi atëherë u ko ma ndryshe se sot. Ha? Ushqimi atëherë u ko ma ndryshe, ma... Ushqimi? Po. Ushqimi koni mirë boll, valla. Mazë e tomël po, mish po, preshëm pastërma, preshëm derr, bajramave. A je, a je shku në shkollë, bacë? Jam shku 4 vjet. A kishi kushte për shkollim atë? Po, ma mirë kena mësu atëherë se tash që po mësojmë. Ma mirë ditën me 4 vjet se ky 6 a 7. Në të në klasë je? 6. Ha? 6. 6. Ma mirë këm ditë e di, sot ma mirë sa. Po thua? Po, valla. Matematikën e krejt. Kem ditë atë. A të kujtohet që shkojshin në shkollë, kom shkojshin? Kom. Ata me kom be po shkojnë, edhe po prisojnë, edhe atëherë nuk e këna pas veshën e fort. Po. Veshën e këna pas li. Pej këtu të në sallat e të bordu, komin a shku gjithë. Rake, fryke në kom. A sot do ma ndryshe, a? Sot ma ndryshe, të naj ka veshën, mathe, kuna, veshën e mirë. Kom bi qëtu për merë, qëtu në shënë, dhe në shkollë. Po. Për shkollë këtu e bjenë. A të kujtohet qysh i respektojshi atëherë prind, babën e nonën? A, i kena respektu shumë ma fort se tash. A, babës nuk kena guxu me ja kthy fjalën kur. Kur babës nuk kena guxu fjalën me ja Edhe nonën e ngojshëm me babën. Kena ngu ma mirë se sot që po ngojta. Sot po thu s'pe ngojnë, a? Ja. Ja, ja, ja. A ko dallim shumë qajo kohë pej sot? Ha? A ko dallim shumë qajo koha ju pej, pej sot? Shumë ka dallim. Me çdo sen. Si që vetë angëshin, atëherë kena ngu ma fort. Ma fort e kena ngu prind. Po. Kem guxu me ja kthy fjalën babës e nonës. Sot a pe ngojnë qashtu prind, Ja. halo? Ja. Jo, jo, i kom hatë që të hajtë shka ne. Nëpër oda, baca, të ka ra me nejt hiç? Ha? Nëpër oda, a të ka ra me nejt hiç? Po, valla gjithë. Çka u folke nëpër oda? Në atë kohë, oda u konë shkollë. Krejt pej pleqve që kanë thonë pleq që ashtu dalë. Krejt që kanë thonë pleq, u dalë. Përpara, ka thonë do marrë një kohë pleqtë, thëshin, që kje me folë për që tuhet në Amerikë. Ma të rritë bëjë shumë hajgare, po, po. S'po mu i fletë që të në dhe po fletë në Amerikë, që erë koha po flapë. Për i këtu mu tati. A, a u bëjshin pajtimet atëherë nëpër oda, çka u folke atëherë? Pajtimet? Po. Po. Ka dhëva, mm. kishtë aton kurrë, s'ka po, një trit me bo dhe që më neherë na a shumë pleqë të shumë. Mo mos bo, dhe baba i thojke ty edhe unë dhe i thesha, dhe më nuk bojke, lazëm mm -hmm. më rreh në mirë vjetë. Qine, unë 87 vjetë i kam, veç edhe baba se moment i ka pos vrasa, sfada në katun. Po. Ja. Në shkolla të kujtohet, a, a, a i respektojshin mësusit? Po. A i ngojshin? Po, atëherë, rreshke, me thupër, durve, Susit rreh atër. Po. Po, vallahi. Mora në një shtagë, marova, e ja çova mësusit. Parin mu më ka pa rreh me ta. Aha. Gjitha e bona faj. Shërë dhe vërën, shërë dhe vërën. Që s'ke me dalë te dera një komë me ne. Po. Denim ta bëj këtë. E sot a po respektohet mësuesi që ashtu qysh e keni? Jo, bre. Mm -hmm. Po unë që një që flasin nxënësit në shkollë, mos me ta marrë menja. Po. Bojnë breshi, bojnë thika. Atëherë s'ke guxu me marrë bresh me vetë në shkollë. Mm -hmm. Jo, po.